Korrupsioni, mungesa e transparencës, por edhe mosbatimi i vendimeve gjyqësore, kanë çuar në mungesën e besimit të qytetarëve tek drejtësia, kështu është shprehur avokati i popullit Igli Totozani. Qytetarët vuajnë nga korrupsioni në drejtësi, qytetarët vuajnë nga tejzgjatja e proceseve, qytetarët vuajnë nga mungesa e transparencës në procese gjyqësore, qytetarët shqiptar vuajnë nga mosbatimi i vendimeve gjyqësore dhe nga njësër çështjesh të tjera. Totozani tha se institucioni që ai drejton do të bashkëpunojnë ngushtësisht me shoqërinë civile për të mbikëqyrur procesin e reformës në drejtësi. Institucioni avokatit popullit do të punojmë ngushtësisht gjatë gjithë kësaj periudhe të zbatimit të reformës, që është dhe momenti për mene më i rëndësishëm dhe më i etik për të bërë monitorimin e kësaj reforme, monitorimin e zbatimit të saj. Do të bëjmë lobim të përbashkët për përmirësimin e legjislacionit, advokaci për të njëjtën gjë, do të propozojmë, do të vëzhgojmë, do të jemi vazhdimisht krah njëri tjetrit. Deklarata Totozani i bëri gjatë firmosjes së marrëveshjes mes avokatit të popullit dhe koalicioni Drejtësi për të Gjithë. Qëllimi i kësaj marrëveshje lidhet me kontributin për një sistem drejtësie të pavarur, profesional dhe të përgjegjshëm në kuadër të reformës në sistemin e drejtësisë.